Të dashur miqtë të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe, përshëndetje. Servisi publik që nga themelimi i saj, para çdo cikli zgjedhor, është munduar që në mënyrë të saktë dhe të thurtë të sjellë debate, të cilat do të kenë para qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, ku do të arrim të sjellim të gjitha ato risi të cilat do të sjellin partitë politike në prag të fushatave zgjedhore. Sigurisht se nuk do të mungojnë as debatat të cilat do të realizojmë me analistët politik me qëllim që tipet një vlerësim adekuat për fushatën të cilën janë në prag të fillimit të partitë politike, por sigurisht se nuk do të lëmë paprek edhe temat aktuale të cilat janë në vend dhe në rajon. Pikrisht sot është debati i parë, të cilin do ta nisim me analistët politik, ndërsa çdo të martë dhe të premte do të keni mundësi që të ndjekni përballjet e partive politike, të cilët do të vinë me programet e tyre përballë qytetarëve çdo herë në servisin publik. Do thotë, mos harroni po e përsëris, çdo të martë dhe të premte në servisin publik në MTV2 do të keni mundësi të ndiqni debatet, të cilat ku do të keni mundësi të ndiqni partitë politike ku do të elaborojnë programet e tyre. Por sot kam zgjedhur analist politik, për të na shpjeguar dhe për të na analizuar fushatën, fillimin e fushatës zgjedhore për këto zgjedhje të parakoshme parlamentare të vitit 2020. Kam tëftuar zotri Imer Selmani. Zotri Selmani, kënaqësi që ju kam në studio në këtë debat të parë. Gjithashtu, mirë se u gjeta. Gjithashtu, pranë nesh do tjetë edhe profesori universitar Bashkim Selmani. Zotri Selmani, mirë se na erdhe. Faleminderit për ftesën dhe sukseset për emision. Ju faleminderit shumë, kënaqësi që ju kam në studio. Gjithsesi, nuk do të mungon edhe Visara Ademi, një nga analistët për mendimin tim, i cili thrukas i prek të gjitha çështjet më thelbësore këtu në vend. Ndoshta është zë kritik, mirë po, edhe ajo na duhet në vendin tonë, në pluralizmin demokratik. Zotri Selmani, keni qenë ministër i shëndetësisë, para se të kalojmë në ato temat e fushatës zgjedhore, do të kisha dashur të jepim një vlerësim rreth situatës me koronavirusin. Situata me koronavirusin nuk ndryshon në vendin tonë, krahasim me rrethinën edhe në botë, është një armik që befas u paraqit para 6 muajve, një kundërshtar i fshehur, i padukshëm, që na godit në familje, na godit çdo celul tjetër shoqërore, na ka mbyllur normal nga jeta sociale, ka ndryshuar organizimin e jetës të çdo familje, çdo vendi, çdo ndërmarje, ashtu që fatkesisht gjithë prognozat të cilët ishin në start se kur u paraqit në Kinë, pastaj në Europë dhe në Shtetet e Bashkuara, se pandemia do zgjat vetëm në gjerë në fund të majt, ranë në ujë, definitivisht, si mbas gjithë analizave dhe studimeve të universiteteve më me famë botërore, me eksperienca më të mëdha në këtë lëmi, thonë se ne do duhet të mësohemi, të jetojmë edhe me këtë virus, si që jetojmë edhe me shumë viruse tjerë, të cilët bile edhe nuk i cekim, për arsye se janë me vite, me qindra vite, me snesh dhe jetojmë me ta. Ajo që dua të ceki është se fatmirësisht, edhe pse ne nuk kemi shëndetësinë më të zhvilluar dhe më të përgatitur në botë, nuk e kemi mjetet financiare dhe ndoshta teknologjin që e kishin Italia e Veriut, Britania e Madhe, Franca, Spanja, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ja rritëm fluksit të parë, dalgës të parë me sukses të përgjigjemi, ndoshta nga një anë me një angazhim të jashtëzakonshëm të institucioneve shëndetësore dhe nga ana tjetër me një vëdije bukur të mirë nga vetë qytetarët të cilët filluan prej ditës së parë të respektojnë masat, nuk arritëm të bllokojmë institucione shëndetësore si që janë spitalet dhe në paraqitet skenarët të Italisë së Veriut, ku thjesht njerëzit pritshin për një krevet të lirë. Mirë po, çlirimi ndoshta i shpejt dhe i menjëhershëm, ja, na i jep këto numra të cilët tani janë shqetësuese, por nga ana tjetër, fatmirësia që ndronë prapë, mund të themi e mira e dhanë nga Zoti ose nga natyra, që virulenca e virusit ka ra disa herë, krahasim me paraqitjen e parë, dhe shumë njerëz janë të infektuar, por pasojat dhe simptomet janë shumë të buta.
Profesor, kemi pa një menaxhim në bazë të vlerësimeve të juaj, si e keni pa menaxhimin në aspektin politik? Kemi pas një qeveri teknike, kemi pas një gjendje të jashtëzakonshme, realisht si mund të përputhen këto gjëra, si ka qenë menaxhimi në aspektin politik të kësaj gjendjes? Për shikuar në prizmin funksional të shtetit, Maqedonia në përgjithësi ka pasur vështirësi në funksionimin e saj, edhe në kohë paqe, mirë po edhe në versionin e pandemisë. Fillimisht u kuptoa shumë seriozisht dhe u trajtoa në mënyrë të duhur edhe numri i shumë i ulët. Mirë po, nga momenti që pat indikacione për zgjedhje të reja, është fakt që qeveria teknike nuk ka të kompetencat në zhvillimin e saj dhe vendimarrje, dhe ishte emisadë. Mirë po, bët fjalë për di mënyra këtu, e para ka të bëje me mënyrën e ndryshimit, jo vetëm të jetës së përditshme, të mentalitetit politik, poshtu dhe të mentalitetit të drejtësis, sepse tani më ne përballemi me një situatë bashkohore, para disa viteve një ishte si epoka e terrorizmit ndërkombëtar, do fokusohem këtë lëmi me që i kam të specializuar, dhe parashih ishte si rrezikshmëri për globin dhe funksionimin e të drejtës ndërkombëtare. Mirë po tani është paraqit në afektin e studimeve që ne kemi studiuar, rrezikshmëria më e lartë e shoqërisë është bioterrorizmi. Bioterrorizmi është një segment me të cilën mund të krijohen armët biologjike nga grupe njerëzish, grupe individësh, janë shumë pak të kushtueshme, por rrezikshmëria e tyre është shumë e lartë. Prandaj edhe shkenca në këtë rast është e kapur pa përgatitur për mënyrën e trajtimit të kësaj situatë. Por kur bëhet fjalë për misionin, fatkeqësia ndodhi se ka të bartura, shumë ndërkëmzat i themi mes funksionimit politik dhe partive politike, dhe asë njerë nuk të ndalur të trajtojnë të rethanë, ju e patë edhe shkupin. Gjithmonë shkupit i është dhëmë për parësi për çështje të caktuara, qofë në investime, qofë në situatat të caktuara, dhe kjo doli në pa, se Maqedonia asë njerë nuk ka bërë investimet e duhura në për klinikat e tjera të vendit, dhe kjo është dëshmi se shumë pak ka qenë investuar në mjekësi dhe identifikues shtetit është mjekësia dhe drejtësia. Qose to di segmente i pengojnë, me thënë, nuk lënë të zhvillohet këndvështrimi shoqëror, politik dhe juridik, shpesh herë nxjerrë dhe të lashët reale. Dhe pikërisht, ky numër do të ishte shumë më i ulët, sikur të kishin një qarkullim real. Pra si e se ju shihni jo vetëm në aspektin juridik, në aspektin ekonomik, por edhe në aspektet e tjera. Gjitha këto ka një përplasje asaj që është politike, juridike, dhe që nuk korespondon me gjendje faktike. Sepse çdo ndryshim që vin, çdo ligj që bëhet, duhet të bëhet nga gjendja faktike. Dhe kjo nuk korespondon me gjendjen faktike. Dhe shpeshherë përplas situata të këtilla, por pjesërisht ka qenë mirë menaxhuar, unë shpresoj që të kemi ulje të kësaj pandemie, sepse përballemi me pjesë tjera, që shumë që në këtë periudhë, po të studiojmë tani raportet ndërinstitucionale, ndërindividuale, ndërfamiliare. Ju shihni një edhe komunikimi publik që po ndodh, sidomos kohëve të fundit, që unë do të apeloj realisht që të kemi një anticipim publik se si të komunikojmë, pra si e se edhe ashtu njerëzit tash mbas disa studimeve që kemi në këtu për mënyrën e komunikimit ndërindividual, përbën që mbi 38% të njerëzve kanë komunikim jo real për mënyrën e komunikimit dhe paraqitje e depresionit që përbën një nga mënyrat e reflektimit edhe në publik me sharje, ofendime që mund të them është e papranuar. Unë habitem dhe njerë si lejojnë, ka raste qofë në përjetet sociale në shumë e rrë, nuk respektohet kodeksi etik, prandaj unë dëshiroj që kjo fushat të ndryshoj mënyrën abuzimit ose sharjes ose ofendimit, ndoshta do kemi rast tjera, mirë po ajo që do të jetë edhe ne, po edhe ju së bashku, edhe mediat luajnë një rol shumë të rëndësishëm që të paktën të komunikojmë në atë nivelin e duhur për arsye se rrezikshmëria e përgjithshme është shumë e lartë dhe do të apeloja që edhe partitë politike, me që janë shkollat të mbillura, me që janë universitetet të mbillura, edhe fushata elektorale të zhvillohet në formë, në distancë, sepse çdo tubim përbën në rrezikshmëri, edhe pse respektohen standardet, mirë po do të jetë në interesin e përgjithshëm dhe shëndetit publik që të kemi kujdesin më të lartë. Po. Zotri Ademi, pas analizës shëndetësore dhe asaj politike, sigurisht në vjen edhe jo ekonomike, cila do t'jen pasojat, tha edhe zotri Selman edhe profesori, që nuk do t'jet më
shoqëria jonë nuk do të jetë me një stat të siç kemi qenë. Pasojat do të jenë të mëdha edhe në aspektin ekonomik. Mund të na flisni pikërisht në këtë drejtim, keni pas edhe një shkrim tuaj ku thotë që bruto prodhimi vendor diçka në këtë kontekst ka qenë e lexova me shumë vëmendje. Na mund të na theksoni në aspektin ekonomik si do të përballemi me pasojat të cilat do t'i lënë kjo pandemi. Shkurtimisht do ceki që për shembull tek ne struktura ekonomike e kompanive janë biznese familjare dhe të vogla. Dikun të vërnajë të 7% është zemra ekonomike e Maqedonisë. Tonajë të 7% e kompanive familjare së të vogla prodhojnë 90% të GDP-së, ose prodhimit kombëtar bruto të produkteve dhe shërbimeve që janë që prodhohen këtu. Edhe këto janë kompanitë të cilat kanë dhe 20 punësuar ose kanë dhe 100.000 euro të hyra vjetore. Përveç Shkupit i cili ka një konsum më të madh për shkak të institucioneve publike dhe ka më tepër ndërtim të tjera që janë qytete që varen shumë nga turizmi sezonal ose nga diaspora shqiptare për shembull. Dhe çdo mos ardhe arkëtuar nga mungesa e kësaj diaspore do nënkupton që këto kompani duhet të mbyllen. Parashikimi është i Bankës Botërore që diku ndaj 30.000 persona do t'i humbi vendet e punës për shkak të kësaj lloj virusi që po e kaplon këtë botë, mirë po ne për shkak se kemi kompani të vogla, ngjeshmëria është shumë e madhe atje. Unë vetëm do të ceki se në çdo lloj krize, kur është ekonomike ka edhe mundësi, ka edhe oportunitete. Me thënë, bota është zhvilluar në 4 cikle ekonomike kryesore. Para është procesi industrializimit, kur për herë të parë u futën makinat me avull, pastaj kishte një 50 vjet ekonomia e produkteve, sepse Europa dilte nga dy luftat e parë botërore dhe dytë botërore, ishte shumë e uritur për produktet e reja. Vitet e 90-ta janë sistem ku proces ku fokusohet më tepër tek shërbimet, për shkak se globalizimi kërkon të dhe shërbime. Tani ne jetojmë në kohën më të interesante të mundshme, është ekonomia e dijes. Kompanitë tona duhet të kuptojnë që mënyra tradicionale e bërjes biznes nuk ka për të funksionuar. Konsumatori kërkon mundësi të reja që të jepet produkt inovativ, kreativ ose edhe mënyra e shpërndarjes së produktit. Përndryshe çdo kush që ka një kartë krediti ose që ka një gjirokalli në euro ose në dollar mund të blejë gjithandej. Ideja është që duhet shteti të ndihmojë ekonominë që mos e humbën pozitën konkurruese në treg me ekonomitë rajonale. Në qoftë se ne do ta humbim këtë pozicion, atëherë më jo Covidi, por nuk mund të na kthejmë mbrapa asnjë gjë. Domethënë kompanitë tona duhet bëjë një lloj shiftimi. Tani si ka ndikuar qeveria në këtë, në qoftë se është pyetja kjo se si a ka patur masa të mira, unë them që në vit zgjedhor ti edhe më tepër nuk mund të bësh. Ke metoda populiste, ato kanë shkuar në mënyrë horizontale ti blejnë të gjitha grupet e interesit, duke dashur që ta fuqizojnë konsumatorin, në ndërkohë që unë jam më tepër neoliberal. Unë dua që më tepër të fokusohet tek suporti i sektorit privat, që ato mos vinë në shprehje që ti lejnë punëtorët pa punë ose ti për shkak se kanë presione ndaja nga tyrat e parkëtura që tham pas, ka ra turizmi, ka ra ndërtimi, ka ra nuk do vinë diaspora, edhe ato detyrohen që ti largojnë nga puna, edhe unë them, a ti subvencionojmë më të për sektorin privat që këto të mund t'i mbajnë fuqin punëtore aktive, në ndërkohë që qeveria e krijoi atë që është është prandaj që qeveri politike, t'u japim të gjithë grupeve të interesit nga pak pare. Unë të majti grumbullim këtë të parët edhe t'i japim sektorit privat, që sektorit privat me atë dinamizmin që ka dhe që ka karakterizon, të mundet t'arruj një mas pari pozicionin konkurus vis-a-vis kompanive tjera të rajonit, edhe të mund të mos largoj fuqi punëtore. Qeveria nuk e bëj, sepse është vit elektoral, më tepër tha do fokusohem nga pak të gjithve, tani efektet e kësaj lloj politike do të shohim pas zgjedhjeve. Po, sigurisht. Zoti Salmani, i tham edhe pak më parë se kemi kaluar gjendjen e jashtëzakonshme, në gjendjet e jashtëzakonshme po organizojmë edhe zgjedhjet e jashtëzakonshme. Mund të na theksoni se a ka qenë momenti i duhur që tash vendi të shkon në zgjedhje? Po duhet përkujtohemi se përcaktimi për zgjedhjet e parakohshme ishte para shpalljes së pandemisë edhe bile para paraqitjes së virusit në Kinë. Do të thonë vendimet për zgjedhjet e parakohshme, vendimet politike ishin para vitit të ri. Pastaj u shpallën pas vitit të ri vendimi formal i shpërbërjes së parlamentit etj. Dhe ishte një proces irreversibil, ju e dini shumë mirë, duhet përkujtohemi se gjykata kushtetuese pamundsoi rikthimin përsëritur të
punës të parlamentit pas vetë të themi shkarkimit ose shpërbërjes. Ashtu që Maqedonia vendi jonë domosdo ishte të futet në procesin zgjedhor dhe vonesat të cilët u bën ishin krejt gjasave të kalkulimeve të natyrës se kush mund të fitojë një pikë më shumë ose më herët mes partive politike, mes opozitës dhe pushtetit lashtu kryesisht, nëse mbahen më herët ose nëse mbahen më vonë. Ashtu që detyrimisht ne ishim detyruar si shtet të mbajmë zgjedhje, është çështja që nuk mund askush sot të jap një përgjigje konkrete se mbas një muaji nëse vazhdoheshin zgjedhjet, a do të kishim më shumë ose më pak numra të ri të infektuar. Ashtu si që nuk mund që të parashifet se do të vazhdon kjo numri të rritet edhe në Qershor, edhe në Kori, ku gjithë pritshin se përshkak temperaturave të larta, virusi, jetë gjatësia e saj, do të jetë shumë e shkurt, nuk do të mund të rezistoj uve rrezeve tjerë, po dolë, ja, që nuk ndodhi ajo. Dhe bëhet mirë që kjo agoni e marjes me vetveten të qeverisë, se qeveria më duket se gjatë kohës së pandemisë një pjesë shumë të vogël ka kaluar duke analizuar dhe punuar që të tejkaloj këtë situatë dhe shumë më tepër është marrë me vetveten duke luajtur brenda vetë qeverisë një pjesë rolin e opozitës, një pjesë rolin e pushtetit dhe duke marrë çdo vendim pastaj në pritshmërinë se si ajo do të reflekton te votuesit në vota e jo si do të reflekton në ambientin e përgjithshëm shëndetësor. Andaj është ditë më parë mirë të kemi një qeverisje politike e cila do të dalë nga zgjedhjet e lira, besoj lira dhe ferë dhe demokratike dhe normal të pranueshme nga gjithë aktorët politik që do të marrin pjesë, të dalë një qeveri e plot, me fuqi të plot, edhe politike, me kredibilitet, legalitet, legitimitet, që të mirët kryekput pa tjetër me pandemin dhe COVID-19, por shumë më tepër me çështjen e rikëmbjes ekonomike të vendit, për arsye se pasojat ekonomike mund të zgjasin pastaj me disa vjet, në qoftë se ne nuk më këmbemi me rajonin së bashku, ne nuk mund pretendojmë se do ta bëjmë më të mirën në rajon, për shkak se çdo shtet mundohet të bëjë më të mirën për vetveten, dhe shohim Shqipëria ka zgjedhur rrugën e vet, Serbia rrugën e vet, Bullgaria rrugën e vet, Greqia ndryshe vepron, Kosova ndryshe vepron, normal Maqedonia vendi joni ka nevojat e veçanta të vetat, parafolësit cekan fokusin të biznesi ose fokusin të individi të konsumatori fundit, unë personalisht mendoj se kanë nevojnë këtë situatë edhe bizneset që të mirë mbahen, mos falimentojnë dhe mos i mbillin vendet e punës, por pa tjetër se kanë nevojnë edhe shumë qytetarë të cilët kanë qenë në kufirin e mirëmbajtjes së familjes së tyre të mvarur ose nga diaspora, të cilët realisht tani edhe ato kanë krizat e veta financiare dhe remitencat të ardhurat nga diaspora dukshëm këtë vit do të jenë shumë më të vogla, por mos të harrojmë se jo vetëm punat të themi të cilët kanë qenë legale dhe vendet e punës të cilët kanë qenë me evidencë statistikore, në vendin tonë ka shumë bizneset të cilët qoftë në tregë, qoftë jashtë tregjeve të cilët punojnë sot për sot me mëditje njerëzit dhe ashtu i kanë mbajtur familjet e veta. Sot edhe ata vende të punës të cilët kanë qenë ndoshta të padukshme për autoritetet vendore, nuk janë funksionale, do të thonë nuk mund të presën të ardhura. Ashtu që me siguri se duhet të ketë një balans ku edhe ata atyre në këtë situatë, në këtë krizë, i themi, edhe shëndetësore, edhe ekonomike, duhet të zgjatet dora dhe duhet të tejkalohet kjo situatë. Është vështirë, shumë vështirë, duhet kuptuar se për me ndarë të holla shteti, duhet nga ana tjetër të vjele dikund. Ekonomitë e dopta në situatën e krizës, kur kompanit punojnë me kapacitete 50% ose 30% ose 70%, a disa prej tyre dhe janë të mbyllura, sikur ishte turizmi dhe është ende turizmi në vendin tonë, nuk gjenerojnë të ardhura për shtetin, nuk pagojnë tatime se nuk gjenerojnë të ardhura. Ashtu që pritshmëria është se
ne do të kemi të ulje të pagesës të taksave, të akcizës, të TVSH-s, të tatimit fitim, të tatimit personal, a e do në thotë se edhe më pak pare do të ketë përhargjim kjo qeveri, dhe jo rastisht ishte, ti themi, marja e borgjeve ose kredis në institucionet ndërkombëtare, që pak a shumë të mund të zbutet kjo situatë. Por me borxhe e dim se nuk mund të jetohet tanjetën. Sigurisht se duhet kthehen ato. Asnjë familje nuk mund të jeton, po edhe një shtet nuk mund të jeton tanjetën me borxhe, nuk mund. Ne ndoshta mund këtë pikun e krizës shëndetësore dhe ekonomike ta kalojmë me borxh, por patjetër duhet të rimëkëmbet ekonomia e vendit që të gjenerojë të ardhurat, si për vetveten, për familjet, për punëtorët, por edhe taksa për shtetin. Po. Profesor, kemi pa disa rekomandime janë dhënë nga qeveria të cilat do t'jenë aktuale gjatë ditës së votimit. Realisht i keni ndjek sigurisht ato, a mund të na thoni se ka diçka për të dhënë ose për të shtunë ato rekomandime të cilat janë dhënë dhe sa do të paraqet dita e votimit të rrezikshmëri për të infektuar njerëz të ri? Është fakt se unë fillimisht të potencova kujdesi qendror duhet të jetë në distancë. Mirë, po duke ditur edhe vetë të dhënat që jep Ministria e Shëndetësisë thotë se ka një 15% e qytetarëve që nuk i respektojnë dhe nuk i përfillin ose nuk i përmbajnë rregullave dhe këto janë potencial për shqetësime akoma shumë më të lartë. Unë nuk mund të them se do të jenë të suksesshme apo jo, mirë po di anën e pjesës legislative, Maqedonia është rast i parë kur kemi një qeveri teknike dhe me kompetenca të jashtëzakonshme. Kompetencat e jashtëzakonshme në situata këtilla nuk do të thotë që t'japë vetë qeveria dhe qeveria teknike dhe grupacionet e caktuara, mirë po duhet të ketë edhe institucionet ndihmëse. Dhe fatkeqësisht në Maqedoni deri tash gjitha sektoret e tjerë janë të bllokuar, jo pat edhe paraforsit që edhe unë jam shumë i bindur në atë, sepse nëse nuk do të kenë kapacitete funksionale kompanitë të ndryshme dhe ekonomia, nuk dihet se pjesa dërmuese në Maqedoni është përmban me administratën që harxojmë paratë gatshme, duke ditur edhe situatën e institucioneve që realisht mbi 80% të institucioneve të shtetit janë në borxhe të caktuara dhe nuk kanë atë fuqinë që do të organizoni në mënyrë të drejtë dhe pa pasojë. Ne nuk e dimë buxhetin e saktë, komisioni zgjedhor sa e ka, sepse këto janë zgjedhje më të kushtueshme, ne deri tash folëm për krizë dhe rrezikshmëri të ekonomisë, nga pjesa tjetër këto zgjedhje duhet të jenë më të kushtueshme përballë mbrojtjes së shëndetit publik. Sepse edhe pse u pa se do të jetë mënyra nëpër ambiente të hapura, nëpër shkolla, disa orë të zgjate të kështu me radhë, mirë po rrezikshmëria ekziston, por edhe zgjedhjet do të ishin zgjidhje e vetme për të vënë në binar dhe në funksion shtetin e së drejtës, poshtë edhe faktorët e tjerë. Ka pjesa tjetër, kam bindje se do të jenë të suksesshme zgjedhjet. Eventualisht në rast se partitë politike kësaj radhe do të gjejnë rrugën e komunikimit më modest, flas edhe për taborin Maqedonas, edhe për taborin shqiptar, kur dihet se dështimi funksionimit të shtetit dhe së drejtës, me shumë lëndë të dyshimta penale të zbardhura, të kapa të pasbardhura, po ashtu dështimi i prokurorisë speciale, to nuk më japin shumë shpresa që zgjedhjet do të jenë edhe aq të suksesshme dhe të parezikshme, për arsye se po të ishte një unitet i përbashkët partijak dhe sikur të gjithë të shqetësoheshin për shëndetin publik dhe për ekonomin, atëherë do të kishim një situatë komplet më ndryshe dhe zgjedhjet duhet të ishin shumë më modeste, më pak investime në të, ju e patë edhe vetë politika qeveritare i shkurtoi buxhetet për partitë politike dhe është e shumë e pranuar e që e bëri. Edhe kësa radhe unë besoj që partitë politike duhet të japin shumë shtetit, sepse ka dilema në publik se parat janë tek partitë politike, dhe pse ato nuk prodhojnë, mirë po janë dilemat më të mëdha, sepse gjithë këto vokabular komunikimi që ndodhë të votusi dhe tendencat që janë për të aderuar në partitë politike, është kriju një bindje se të kata krijojnë dhe janë parat, flas në thonjë zakshon me dilemat e caktuara, dhe kam bindje se nëse do të respektohen këto masa, do të kemi dhe zgjedhje të suksesshme dhe numri do të jetë më i ulët i të infektuarve. Mirë po se do të shpëtojmë nga kjo situatë, unë kam bindje se tani ma ne jemi futur në një situatë që ne njohim si
bioterrorizmi, ju shihim tash për 3 muaj ditë sa ka ndryshuar dhe mentaliteti tek individet, për arsye se bioterrorizmi pra krijon pasiguri, frikë, panik, jo vetëm për individin, por edhe vetë shtetet, ju shihim përmendën tash edhe shkëputjen dhe gjendja e çdo shteti fqinj të veprojë dhe të gjendet në bazë të situatave të caktuara dhe kjo e bën edhe dilemat më të mëdha sepse gjendja ekonomike do të ndikojë edhe tek sektorët e tjerë. Por ka një vështirësi më qenë, sepse nuk u përball drejt për së drejti me çështjet e veprimeve kriminale për të arritur të zbardh këtë situatë dhe do të kishim një situatë komplet ndryshe. Por sot ne i kemi dy parti politike maqedonase që të dija për çështje të caktuara, njërën mund ta marrim si arkitekt i krimit, tjetrën mund ta marrim si dyshim se shumë lëndë janë të papërmbyllur e kështu me radhë. Prandaj them se është këndi parë që zgjedhjet të jenë të suksesshme, të monitorohen nga jashtë, do mos kemi elemente siç kemi pasur në të kaluarën për plasjet mes partive politike. Apeloj që të jetë komunikimi në nivelin më të duhur, po ashtu tek partitë politike shqiptare apeloj që të gjejë një rrugë, një gjuhë të përbashkët. Nëse nuk munden në aspektin politik, të paktën të kenë një gjuhë të përbashkët në aspektin ekonomik. Dhe tash në Maqedoni, kryefjalët e kallëzuesit kryesor ka të bëjë me çështjen ekonomike. Prandaj dhe jo rastësisht them se ajo parti politike e cila do të gjej strukturën dhe të ofroj zgjidhje dhe pakë ekonomike në përgjithësi për gjendjen e rëndë të rënduar të qytetarëve, ajo do të jetë shumë afër votuesit. Por edhe këtë nuk mund ta bëjë një parti e vetme, por gjitha partitë. Unë akoma nuk kam lexuar programe të partive politike se cilat do të jenë ata që kanë si prioritet. Mirë po, brenda këtyre javëve do kemi mundësi që të njihemi drejt për së drejt. Por duhet të mbështetemi gjithë në situatën e rëndë pra ekonomike e para, në situatën e rëndë të shëndetësisë, që jeshini përveç Shkupit asgjë nuk funksionon. Gjitha spitalet e tjera në për qytetet e tjera janë të mbingarkuara, të stëngarkuara, gjendja e rëndë, borxhet që kanë spitalet e kështu me radhë. Askush me këtë nuk është marrë të analizoj dhe si të mbillen borxhet e tyre dhe të arrihet që shëndeti të jetë më cilësor, më kualitativ. Ne bashkë disa anketave që kemi bërë tërë tash, në me thonë aktualisht, asë njerë nuk ka qenë besimi shumë i humbër tek spitalet në aspektin e kontroleve të ndryshme, duke ditur se ka pasur indikacionet ndryshme që besueshmëria e pacientëve tani më ka rënë shumë ndaj spitaleve. Dhe kjo është ajo që qeverisë arshme do t'i duhen shumë punë dhe këto di fokusime do t'jen, duhet t'jen më të lartë. Po, Zotri Ademi, sigurisht se do t'i prekim tash ato temat pak më të nxehtat, kushtimisht thënë politike, realisht po shohim partitë politike edhe për s'ka asaj që afati për fushatën zgjedhore nuk ka filluar, tani më veç më të gjitha subjektet politike i kanë jenë fut asaj garës dhe ndoshta mendimi im është që nuk po zgjedhet ai arsenali për vetëm për ta kundërshtuar kundërshtarin e tyre politik. Si e keni pa në atë prizmin tuaj fillimin e fushatës, edhe pse akoma nuk ka filluar ligjerisht? Po u tha, folklor ka shumë, dhe me thamë folklor kuptimit çështje e mbajtjes gjallë të çështjeve që duhet kishin përfunduar para 20 viteve. Maqedonia 30 vjet ka qenë penk i zhvillimit ekonomik të ndonjë armiku të jashtëm, qoftë në konceptin e emrit, qoftë në marrëdhënie ndërtnike me Maqedonasë. Pastaj edhe një 15 vjeçari i arshëm u argju në kuptimin e krijimit të një lloj bashkëtesë ose kohezioni ndërmjet grupeve më të mëdha etnike, që rezultoi me marrëveshjen e Orit, edhe në ndërkohë që ne duhet ose në fakt duheshte të merreshim me ndërtimin e institucioneve funksionale, që themi që dëgjoj kemi kaluar të gjitha sfidat, qoftë me armik të jashtëm, qoftë me armik të mbrendshëm, ne përsëri na ringjallën temat të cilat na çojnë mbrapa në kohë, mbajtja e temave etnike, të cilat mund të kenë pasoja ndaja për qytetarët, për qetësinë e kështu me radhë. Tash nuk do të ketë më luftë qytetarët sepse nuk ka logjikë, mirë po unë pres nga partitë politike shqiptare të flasin më tepër për arsimin e partizuar, për ekonominë, të flasin për ambientin, për cilësinë e jetës, për vendet e reja të punës, për gjithë çka që ka të bëjë me ndërtimin e institucioneve funksionale për përmirësimin e shërbimeve komunale dhe publike të qytetarit, me qëllim që të përmirësohet jeta e qytetarit. Tani kthimi mbrapa i këtyre temave është pak demode sepse nuk është se
i japin një vlerë shtesë kësaj. Dikush e bën me tendencë për shkak se kjo është edhe do të thotë kodi gjenetik i një partie, dikush po e bën vallën i ecën vallën e kësaj sepse s'ka program politik, por gjithsesi për mua janë tema të cilat duhet të ezaurohen 20 vjet më herët, edhe sot flasim për çfarë ideologjie majtista apo gjatëtiste i duhet ekonomisë, ai duhet një sektor më i fuqishëm privat, apo i duhet më tepër ndërhyrja e shtetit ose dora e padukshme. Duhet të flasim për shëndetësinë, duhet të flasim për gjëra të cilat sot vendet e zhvilluara dhe kombet e zhvilluara mbi këto parime bëjnë garë. Ne akoma bisedojmë se si duhet të jetë jeta e grupeve etnike brenda. A jeni të mendimit se këto tema realisht po pinujit, ashtu të themi në gjuhën e popullit, akoma tek ne paratelë dhe po prekin këto tema? Po jo tani po pinujit, me vetë në qëfëse ti ke partia më të moderuara, ose ma atër këto do të edukojnë popullin, sepse populli është paka shumë produkti elitave intelektuale dhe politike dhe akademike të një vendit. Dhe me thonë se ju vazhdimisht i mbani artificiale, me qëllim që të mbani rejtingun e juaj, populli do t'i absorboj të tema dhe me këto do meret. Në qoftë se ju e ndryshoni vokabularin e juaj dhe flisni për ekonomi, flisni për ambient, flisni për mirëqenje ekonomike, flisni për cilësi të jetës, sa të populli do flet për të tema. Ne në ndërkohë që ne nuk po edukojmë popullin, nuk po japim alternativa të reja, kjo tregon që do vazhdojmë të flasim për tema të cilat duhesh të përmbyllen shumë më herët. Po. Zotri Selmani, sigurisht para se të vlerësojmë programet e partive politike dhe qeverinë në ardhje, cila do që tjetë ajo, du t'japim, desha t'japim një rezime si analist politik, do thotë, si keni pa rrugtimin e kësaj qeveris, kemi pas një qeverisje dherë më tani të pa një orë të këne me shumë parti më brenda, patëm edhe tash gjendin e zakonshme, kemi edhe një qeveri teknike, realisht si këto të gjitha këto mozaiket kanë funksionuar me një qeveri të cilët e patëm brenda këtyre tre viteve? Nuk e logariz vetën analist politik, po vetëm ndoshta pak me përvoj politike më të madhe si qytetar, i cili e ndjek me në holësi çdo ndryshim dhe çdo lëvizje, me një ide se si duhet duket normal vendi ku jetoj unë dhe familja ime. Në qoftë se bëhet një retrospektiv shumë e shkurtër me disa fjalë, caqet kryesore ose cakun kryesor me cilën ose për të cilën erdhë kjo qeveri, e realizoj gjysmak. Kur flasim gjysmak, ka përparim dhe shumë mirë u bë që u zgjodh njëre për gjithmon çështja e blokadës e integrimeve të vendit ton në klubin e NATO-s, në aleancën e NATO-s dhe starti për antarësim në bashkimin Europian, para prakisht krejt e dim se u deshtë të ndryshohet kushtetuta, marveshja me Greqin, marveshja me Bulgarin, dhe këjtë kjo u bë me një sakrific kogja të madhe të kësaj garniture politike, cila është në ikje tani të them, ose një rikonfirmim të shohëm bazgjedhjeve, nëse do tjetë ose jo. Dhe gjerë këtu, kjo është një balafaqim me një blokat tre dekadëshe vetëm, të cilën asë një qeveri para kësaj nuk arriti të atëjkaloj, kresisht duke u thyrur në mos kompromiset për qështjet nacionale, etnike të popullit Macedonas këtu në vend, dhe kishim një stand-by, një blokat të hatashme, dhe kjo qeveri e pat guximin dhe për këtë merë notë kaluës. Mirë po ajo që kjo qeveri nuk guxon dhe nuk mund të marë notë kaluëse, është gjithashtu mos arritja e funksionimit të shtetit ligjor të drejtës, për cilën gjithashtu kjo qeveri pat zotim të madh, krejt e dim se shumica dërmuese e fushatës qeveris, e cila është 3 vjet në qeverisje tani, erdhë duke publikuar tashtu quajtur atë bombat për keqpërdorimin e institucioneve shtetërore. Ata bomba ishin pastaj iniciativ për themelimin e gjukatës speciale, prokurorisë në vërtet speciale, dhe gjithë fakti një qovë se bëhet rezime se prokurorisë speciale në vend se ti dërgon në burg ata të cilët krejt publikisht diheshin dhe dëgjoheshin se si kanë keqëpërdorur
institucionet shtetërore, fuqinë e vetë politike, mjetet, të ardhurat, buxhetin, shtetin, bile kanë bërë hakmarje dhe shumë të rënda politike, duke porositur gjykatës, prokuror, institucione, inspektoriat, se si të veprojnë në hakmarje ndaj qytetarëve ose individve të caktuar, këtu nuk mund të jepet notë kaluese qeverisë, për arsye se vetë prokurorja speciale, në vend se të fuqe në burg ata të cilët keq përdorën 10 vitet ose 5 vitet e fundit shtetin, ajo arriti vetveten ta dërgoje në burg, do të thonë u bë më e keqe se ata të cilët meritonin burgun, dhe kjo e para, dhe e dyta, fakti se besimi në institucionet e drejtësisë në vend, me sipas gjithë barometrave, është në nivel shumë të ulët, fakti se kërkesat e Bashkimit Evropian dhe gjithë raportet të cilët vinë e notojnë sistemin e drejtësisë në vend, qoftë prokuroria, qoftë gjyqësia, me nota më të dobta, tregon se këtu fatkeqësisht qeveria nuk arriti të bëjë një hap përpara. Por gjithsesi, në qoftë se flasim në një komparim mesatar dhe në qoftë se duhet jap vlerësimin tim general, them se kjo qeveri bani punë me cilën lehtësoi inkuadrimin e shtetit në Bashkimin Evropian dhe në NATO veçanërisht, deblokoi proceset inkuadruese dhe kjo ti themi pak a shumë e arsyeton ardhjen e tyre në pushtet. Po, zotri Selmani, tha Imer Selmani potencoj se kemi hakmarje politike akoma. Mendoni që do t'jen aktuale edhe në prak të këtyre zgjedhjeve? Jo që do t'jen, por edhe do t'jen në rritje sipër, se që shkaqet edhe t'jen. Do t'jen sepse gjitha këto rrethana nuk përfituan epilog gjithçka. Dhe nga momenti që nuk dihet autorësia dhe fajësia, ato dalin publik. Por këto është edhe filozofia juridike, cila thotë, sidomos Machiavelli e përcakton shumë mirë, sa më tepër që flitet në opinion për krim, kriminalitet, aq më vështirë është të arrihet deri te zgjedhja. Dhe kjo që ndodhi, dështimi, ti themi në 4 orë, i sistemit të gjithësisë të mëqenisë, ajo humbi dhe shpresat e fundit të qytetarët, duke i takuar me një gjendje të rëndë ekonomike, bëri që edhe në aspektin psikologjik sot ne e kemi shumë vështirë që tu besojmë institucioneve, sepse këtu është aspekti i parë ka të bëjë me funksionimin politik. Funksionimi politik funksionon sepse partit politike shpeshherë kanë në bashkëpunime, ti themi direkt apo interne, se si të gjenjë situatat të caktuara për të arritur deri tek opinionit dhe për të arritur deri tek vota, mirë po duke në shkaluar gjenjën faktik. Ju mund të paramendonin, pat akt më të lartë sulm dhe kuvendit, po të ndodhshin autorët të ishin shqiptar, mund të paramendonin çfarë dënimesh kapitale do t'i peshin, por ku ndodhi kjo, si dukur që është mendimi im personal, sepse nëse dhe më edhe më roja, arritën që të ke një bashkëpunim intern me stiri, jo publik, edhe pse në publik dihishte se si qa raport është pat, mirë po këtu është problemi që mua më shqetëson akoma më shumë, sepse edhe faktori ndërkombëtar bëri shumë investimin në maqinin në sistemin e drejtësisë dhe në gjithësi. Por, i tërë sistemi i gjithësisë mund të themi se kapitulloj. Dhe tash... Mendoni, më falë që për ndërprej, mendoni që ka qenë sakrifice vetë kryeministrit Zaev kur dha me sti për ato personat të cilët hynë në kuvend, vetëm për ta debloku rrugën eurointegruese të vendit. Tash është problemi se... Do shta ka qenë domosdoshme dhe rrugë pa tjetër suvushme për të ndjek ato. Në njënë, këto jemë gjithmonë kur ka në di situata të cilat po t'i peshonit, do të kishë një vështirësi që të zgjedhet me leta dhe me mirë. Por në këtë rast, pat vështirësi politike, me të cilat ishin shumë rëndësi ato vota në kuvend, dhe lindë dilema, po të mësisht ajo situatë, a do të kishim këtë situatë, dhe bo një investim shumë i madhë, që në një apo formë tjetër, hulumtimet do të në dëshmojnë, se cile ka qenë prioritarë, pjesë e parë. Mirë po pjesë e ditë, zhitja në kriminalitet, sepse edhe ashtu institucionit ishin të zhitura në këto rrethana, dhe tash, si duket, glabërimi i prokurorisë speciale pat shumë më shumë kohë që të merret në këto rrethana. Dhe kjo nuk kupton që asnjëherë gjyqësori në maqinë nuk ka vepruar në mënyrë, ti themi, të pavarur, e cila edhe pse
në aspektin kushtetues është i pushteti pavarur, mirë po në praktikë ka dëshmuar se gjithmonë është i varur nga politika. Ju shihni tash edhe këtë situatë që kemi gjendjen e zakonit. Gjitha institucionet janë të bllokuara sepse gjithçka varet nga politika. Prandaj duhet kemi një administratë pavarur. Ka shtete që me vite nuk kanë zgjedhje, mirë po janë funksionale, sepse edhe këto zgjedhje do gjendet kushtueshme. Po të kishim ne një administratë fuqishëm, e cila nuk do kishte nevojë qytetarit që të shkojë dhe të jetë në numrelën e tij për funksionimin, këtu gjithçka është e bllokuar, si në aspektin ekonomik, politik, gjithësor dhe kështu me radhë, dhe prandaj zgjidhje do të jenë zgjidhje. Mirë po, them se nëse nuk do të rregullohet, dhe tash ne shohim edhe programet ose komunikimin mes partive politike, gjithmonë janë në lajthim të ideve të reja, por jo dhe prekja e gjendjes faktike të faktorëve, parasysh se dihet një pjesë e madhe e buxhetit të Maqedonisë dhe kjo krizë që është aktuale është nga vjedhja politike. Dhe këto askush nuk ka dhënë llogari, dhe nuk është problemi i përgjegjësisë individuale, sepse në këtë rast, nga momenti që ne nuk i gjejmë autorin, atëherë kalojmë në fajësi publik. A fajësi kolektive nuk ka, ka vetëm fajësi individuale me fajësi publik. Dhe në këtë rast, gjyqësori është ai i cili duhet të shfaqë para bankës së drejtësisë dhe të shfaqet problemi. Dhe këtu është problemi i kthimit të parave, kthimi i mjeteve, është buxhete shumë të larta, nuk e di saktë se sa janë ato. Mirë po, dilemat janë shumë të mëdha, me të cilën fillimisht gjyqësori është interesuar. Nuk është e thënë se cili është autori. Kemi lënë njëne që duhet bëhen edhe pa autor të njohur. Ka vepra kriminale që janë të ndërlidhura, nuk dihet autori, por dihet pasojat. Ne kur dimë se çdo qytetar, ja kemi këtu edhe ekonomistët mos flas më tepër, por është problemi se ka borxhe çdo qytetar mbi 5000 euro për të kthyer borxh, me thënë kamatave shtetërore që brenda 20 viteve kishte shtet vetëm borxhe shfutur. Dhe këtu nuk mban askush llogari, qoftë për komunën, qoftë për institucionet. Merrni me rreth të shihni se gjithë institucionet kanë borxhe ndaj shtetit, dhe askush nuk mban llogari pse këto institucione futën në borxhe. Do nuk shoh strategji nga këto parti politike se si do të zgjidhin këto probleme, por pa u zgjedhur problemi gjyqësor, pa mu u konstatu fajësia apo po fajësia, vështirë do ta kemi të arrihet që të plasohet në rrugë pombarmi. Po fati i mirë është që tani më u arrit qëllimi në NATO, këtë tash do të krijoj standarde të tjera, po ashtu dhe afërsia me Bashkimin Evropian, nga momenti që do duhet, nëse eventualisht do të hapeshin bisedimet, atëherës faktorin ndërkombëtar do të arrij që ta luftoj krimin dhe kriminalitetin, ashtu si që e luftoj në Bulgari. Ndim juridike, infrastrukturë individuale, kështu me radhë, dhe unë kam shumë shpresë që sa më shpejt let dhe të dalin të zgjedhje të suksesshme, fjalën e dhaketë dhe Bashkimi Evropian dhe edhe Bashkimi Evropian dhe faktori ndërkombëtar e ka përgdhelur Maqedoninë, mirë po kësaj radhe ka dështuar në gjitha nivelet përse përket krimit dhe sigurisë. Kam shpresë se do të ketë mundësi ndërkombëtare për të dalur nga kjo situatë. Në të kundërtën nuk kam shpresë se mund të ketë një zgjidhje adekuate dhe përshpejtuar. Neve shpresa na ka mbajtur gjallë çdo herë si po. Prandaj nuk duhet ta humbim asgjë. Jo, nuk e humbim, po them kjo është ajo. Zotëri Ademi, jeni i thari asaj se edhe çdo herë keni apeluar se partitë politike duhet të hartojnë politika afatgjate, strategjike për vendit. Jo, mos të hartojmë politika vetëm për dy vitet e arshme apo tre vitet e arshme. Mendoni që akoma tek ne partit politike për vazhdojnë me atë vokabularin e tyre, do thotë vetëm të fithin poena politik, vetëm për atë moment deri sa janë zgjedhjet dhe nuk ofrojnë një politikë më gjatë se sa 2 ose 3 vjet ose për një mandat parlamentar. Po politika e treja nuk mund të ofrojnë emrat vjetër. Ne kemi këtu 23 vite emra njerëzish, kryetar partish, deputet, ministra që vazhdojnë të jenë edhe sot e kësaj dite gjallë. Edhe vazhdojnë të jenë persona të rëndësishëm në skenën politike dhe shoqërore e Maqedonisë. Unë jam i thari i ides që neve na duhet një mendësi e re politike, jo domosdoshmërisht klasë e re kuptimin e viteve. Mendësia e re, sepse në klasa gjenerata e re u tregon ndonjëherë që menda sistemit glabron sistemi, ja, dhe futur menda zonës komfortit. Mendësia e re, unë thash edhe njëherë, mund të vi, sepse shumica e çështjeve politike janë të përmbyllura. Tham, u fol, u përfol këtu që
çështja e emrit, çështja e marrëveshjes me Bullgarinë i humbën këtë rreziqet e një lloj konflikti të jashtëm Maqedonisë. Edhe garancat tashmë NATO-n tregojnë që pak a shumë, domethënë kjo çështje u mbyll. Koezioni mendë ndër shqiptarë Maqedonasë edhe kjo po përmbyllet në me një lloj kënaqësie të dyja palëve. Çështja rajonale domethënë e Kosovës tani nëse do kemi një marrëveshje 27 qershor që do rezultojë me një domethënë prafrim të çekullor të shqiptarëve me serbë. Po do ta them tani me konstatacionin këtu. Atëherë do kërkohet domethënë që njëherë për gjithmonë të vinë një mendësi e re Maqedonisë dhe të ketë një konfiguracion të ri politik Maqedonisë. Temat e dekadës kaluar, edhe të vjetra nuk do pin ujë sepse futemi në një periudhë të re, një kapitull 3 të kësaj. Edhe unë me parafolësit pajtoam që Maqedonia duhet njëre për gjithmonë zhvillimi shoqëror, ekonomik dhe politik i këtij vendi është një rrugë me një kahje, jo me dy kahje. Kahja është e sundimi i ligjit, sepse sundimi i ligjit është bërthama e ekzistimit të shtetit. Më thonë ti asë investimet huaj nuk e në që se s'ke sundim ligjit. A i kërkon siguri për kapitalin e vetë, a i kërkon siguri për pronën e vetë, a i investitori huaj. Dhe me thënë, njëzit të cilja sot balafaqohen me gjyqësojnë, kërkojnë që të kënë, dhe me thënë, trajtim ferë nga gjykatësit. Edhe jo ju të trajtojnë ndryshe, oligarkët të trajtojnë ndryshe. Dhe me thënë, që ju bëjnë diferencim, atër qëfar porosije ju jepni se qëfar lë shteti ka. Edhe dyta, që është shumë rëndësishme për mua, është departizimi i institucioneve. Sot ju nuk mund të shtrijeni në spital në qëfëse nuk kapni një person i cilë është i afërt me një partije. Sot du të kemi konsensus kombëtar dhe shoqëror mbi disa pika funksionale të shtetit. Para se gjithash arsimi dhe shëndetësia. Dy janë tema të rëndësishme për të zhvillu këtë shtetë, sepse do ngelim i vrima e zezë në Balkan. Pra dhe dhe këto loj temash që do duhet të jenë treja tash, nuk mund t'i japin personat të cilat kanë bërë karierë politike mbi tema etnike, folklorike dhe patriotike. Duhet vi një mendësire, një gjeneratë politikesh të cilat do thonë që unë kam ide se si duhet zhvillohet shteti, thashë dhe nga aspektu i gjysor, juridik, sundim ligji, po edhe nga aspekti i politikave të reja në arsim, po edhe konceptin ekonomik si duhet zhvillohet. Edhe kjo do jetë sfida jo për ne, Maqedoni, po do jetë sfida e konkurences me kombet tjera në rajon, me sërbet, kroatët, me bulgarët, me këshmeratë. Ne njëre për gjithmonë duhet dalim nga kjo vorbula etnike këtu mrenda dhe të krasojmë me vendet qera, sepse banka botërore në bënë benchmarking me vendet qera. Nuk në bënë këtu sa janë mirë, se me thënë, mirëqenja ekonomike në qëfë se ju ja jepni Maqedonasit, se ati grupi etnik i takoni, ka domino efekte dhe të grupi etnik shqiptar, në qëfë se ato nuk kam përparim, nuk kemi asë ne. Edhe vice versa, kontrat, në qëfë se ne thome që okej, ne i më të mirë për shkak se kemi diaspor, do kete dhe efekte të grupi etnik. Ne njëre për gjithmonë duhet merejnë me këto pjesë të funksionimit të shtetit, sepse kjo është sfida e përmbylljes të asaj, dhe me sfida me Kosovën e përmbyll një kapitull të lartë balkanik, edhe do duhet Balkan një për gjithmonë të garoj me zhvillim, jo me kris, jo me luft, jo me ureqje, po të garoj me zhvillim ekonomik, me arsim, me këshme raf. Zotri Selvani, jeni gjatë kohë në politikë dhe në një farë mënyre keni pasë rast edhe ju të derisa ishit lideri një subjektit politik të balafaqoni edhe me bëdin. Ti marim një nga një subjektit politike të cilja tash pogarojnë në këto zgjedhjet e 15 korikut, pam bashkimin demokratik për integrim prape vetme do shkon në zgjedhje. Jep kjo një sinjal të qytetarët se prape ndjen vetën dominus se prap do t'i fiton në zgjedhjet. Qfar efekti jep kjo që nuk bashkohet asniher me asni subjekt politik? Po, dikush mundet edhe ashtu të komenton. Unë mendoj më tepër se lezeti i pushtetit që në mënyrë ekskluziv ata tanë dy dekada gati me radh kanë qenë partneri vetëm shqiptar në qeverisje, nuk i lejon të dalin jashtë nevojave dhe jashtë asaj kornize mendore që të bëjnë një zgjerim ose një shtrirje më të madhe,
jo vetëm duke koalicionuar me parti politike tjera, por edhe duke bashkuar fuqi, në nënkuptohet të jo vetëm në numra, por edhe fuqi para se gjithash në ide, në ofert, në program, për të sinuar gjëra të mëdhaja. Tani, kur e them këtë, detyrimisht më qënë të lidhe me fushatën të cilën, ose para fushatën të cilën Bëdia e filloj duke pretenduar në ofertën e tyre për kryeministër shqiptar. Kjo që e that jo, ju nuk korespondon me ofertën e tyre të madhe. Një ofert aqe madhe, folklorike, nuk shkon single. Në qovë se kjo ide do t'ishte para përpilimit të listave, para paraqitjes së koalicioneve, duke bërë një koalicionim pozit-opozit shqiptare, më të madhe, për nga numri dhe për nga ideja dhe për kua kuadrot, do t'ishte shumë ma e pranuar për mua si qytetar, si votues, se ka një seriozitet në këtë ide dhe ideja nuk është vetëm folklore për të marrë më tepër vota, një grusht ose një thes me vota më tepër, por është me vërtet një projekt ose një program ma seriozisht me pesh më të madhe politike. Andaj, më gëzoj fakti që Alianca dhe Alternativa arritën të bën një koalicion, edhe pse ajo do të ishte shumë më e mirë në qoftë se bashkoheshin partitë politike opozitare në këtë rast, kur veçmë Bëdia deklaroi se ajo do të shkon vetë single në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Por ajo që dua të theksoj është fakti se me kontributin ju si medium, edhe ne gjithë si njerëz të cilët kemi shansën të themi mendimet tona publike në eter, duhet të ndikojmë që qytetarëve të aqelim ndoshta pak mendjen edhe sytë se gara dhe fushata nuk duhet bërë me folklor politik, se kush do të jetë shqiptari më i madh në këto zgjedhje, për arsye se kemi parë se qoftë njëra ose tjetra parti politike do tjetë e detyrueshme, parparësi se kush do të fiton tani në zgjedhjet parakoshme parlamentare, do tjetë e detyruar të ullet qoftë me LSD-n, qoftë me VMRO DPMN-n, që të bëj koalicion, të bëj program, të bëj bashkëpunim për të qeverisur së bashku. Andaj, ajo që unë kisha pasur dëshirë të shon nga partit politike ose koalicionet të cilët garojnë për të marrë votën elektorale shqiptare, është të dalin me program se si ata do të reorganizojnë gjyqësorin, prokurorin, ministrinë e punëve të brendshme. De facto, si do të na japin atyre ata neve drejtësi të barabartë në vendin tonë. E dyta, atë që përmendi edhe Visari, më thënë, si paramendojnë dhe si mendojnë që të reorganizojnë sistemin shëndetësor nga kuadrot, nga objektet, nga finansimi, se e pam se vinë një moment kur shëndetësia dhe shëndeti ynë personal dhe familjar është shumë më i vlefshëm se diçka tjetër. E shohim tani me rastin e pandemisë. Si do të kemi cilësi më të mirë në arsim, se arsimi jonë, do më thanë, nga gjithë parametrat, jo që ngecë në Europë, po ngecë edhe në rajon, jemi të fundit, nuk kemi arsim cilësor, duke filluar nga e filloria, djerë në arsimin superior të lartë. Si do të kemi garë të shëndetshme dhe të shëndosh ekonomike, me konkurencë të varavartë dhe mundësi të varavartë? Si komuna do t'ju përgjigjet bizneseve dhe qytetarve, jo duke i blokuar ata, por duke a hapur dyert dhe mundësi që të investojnë dhe të kryojnë të mira kapitale, vendet punës? Si do t'jemi të barabart të garojmë konform ligjeve aktuale, jo vetëm në letër, po edhe në veprim në suazat shtetërore? Ashtu që drejtësia, shëndetësia, ekonomia, mbrojtja sociale, janë tema të cilët kisha pasur dëshirë dhe dëshiroj të garojnë partitë politike shqiptare për të marrë votën e qytetarit, a jo me atë se dikush pretendon të bëj kryeministër, ende nuk e dim emri cili është, cili do t'jetë figura, do t'jetë dikush që mund ketë kapacitetin edhe minimal të bëhet kryeministër, dhe e dyta, si do të bëhet kryeministër?
nuk mund të pretendojmë tan kohën ne ose të rrim me një vesh të varur, se do të vije situata me ZVMROs dhe LSDM-s, ata të jenë barabar dhe ne ku të themi, atje do të bëjmë qeverinë. Do më thënë, patëm një rast dhe shumë mirë që e dëshmuam se shqiptarët janë konstruktiv 2016-2017, kur një qeveri, e cila VMRO edhe pse fitoi dy deputet më tepër, për shkak politikave anti-amerikane, anti-NATO, anti-shqiptare e tjerë, nuk arriti të bëjë qeverisi. Dhe miru bë që ajo, ti thush, e drejtë e votës, u shfrizua, mirë po nuk mund të pretendoj si çdo herë do ta kesh atë mundësi. Andaj, dëshiroj një fair ofertë, pa ofendime, pa bombat të cilët i shohëm, ja tani janë duke u lëshuar, qoftë nga VMRO-ja, qoftë nga LSDM-ja, po edhe nga partitë politike shqiptare, nënkuptohet tan kohën fshehurëzi, për shkak se ato nuk janë vlerë dhe nuk janë ofertë, po janë vetëm nximje e kundërshtarit dhe kur gjë tjetër, dhe gara e vërtet të jetë me oferta konkrete, politike, ekonomike, të cilët do t'jenë shumë vizibile, por jo vetëm në letrë, për arsye se kemi pa në shumë programe të cilët tinglojnë utopike, por në esencë asë që nuk realizohen dhe asë që nuk e kanë pasur shansën do njëherë të realizohen. Diçka duhet të jetë tani këto zgjedhje si ofertë e prekshme që realisht mund të realizohet. Profesor, kemi pas gjithashtu në këto zgjedhje do të kemi rastin që edhe për herë të partë kemi një koalicion në një parti politike maqedonase me një shqiptare. Rastin konkret lidhe socialdemokrate me Lëvizjen Beca. Si e komentoni këtë çështje? A është e mirë për demokracinë në vend këtu dhe për shoqërinë në përgjithësi? Po them drejtën, të gjitha situatat e reja krijojnë edhe analizat e reja. Unë po të futëm më detalisht, do t'i ndajnë tri sektorët veçanë. Për para ka të bëje me karakterin politik, karakterin juridik dhe elementet tjera që bashkangjiten me njëra tjetrën dhe këtu ai disbalansi gjithmonë ka qenë shqetësues. Ky koalicion pra në këtë rast ju që përmendet është një shqetësim për mua personalisht, rastësisht nëse shifet vota shqiptare dhe trungu shqiptar, fatkeqësisht është i deformuar. Kjo bëri që ne të humbim katër ulësi në kuvendin e Maqedonisë. Tani si duket me këtë përçarje, që në kontinuitet vazhdimisht dilet në këtë situata një parti e vetë në kështu me radhë, dhe kjo ka bërë që mos të kemi një unitet të përbashkët, dhe qëllimi jonë i përbashkët për interesin publik, dhe qëllimi vetëm do të ishte që ne të kapni më shumë ulëse në kuvendin e Maqedonisë. Mirë po këtë nuk e kemi arritur, me thënë si sinim kombëtar. E para. E dyta, po ashtu, pjesa e votuesve, në këtë rast ne kemi tash diskutabel, afër 11.000 vota, të cilat do të japin kaje dhe qasje se cilat parti politike do të arri më të për vota për të pasur. Mirë po është fatkeqësia në këtë mes, sepse nuk ka një strategji të përbashkët. Unë përmenda dhe në fillim. Aderimi i votës shqiptare në këndvështrime tjera, që mund të them se është e abuzuar, sepse këtu kemi elementin e parë. Shqiptarët u hakmorën në një farë forme për qeverisë gjatë ndaj BD-s dhe në këtë formë reflektuan një situatë e cila nuk u pajtuan me politikën dhe intereset për të mbrojtur në maksimum interesin e komunës shqiptare. Dhe kjo tash është një pjesë e votuesve të lënduar, që këtë rast LSDM-ja më arriti të administrojë në forma të caktuara dhe shumë e bindur në këtë. Por kjo bindje në aspektin folklorik nuk tingëllon, sepse po të donte zoti Zaev që të veproje që të ketë një shtet multietnik, multifunksional kështu me radh, do të pajtoheshim dhe ne. Por kushtetuta thot diçka tjetër. Dhe prandaj them se është një mashtrim grupor rrethanave të caktuara, e cila trungu apo vota shqiptare është e lënduar, për arsye se nuk kemi dy kategori. Kategoria e parë ka opozita dhe opozita e fuqishme. Por si duket edhe pozita dhe opozita, në këtë rast nuk kanë asnjë pikë të përbashkët me të cilën votuesi të jetë i bindur se do zgjidhet me këtë. Fatkeqësia e radhës. Pa marrë parasysh se cila parti politike do të fitojë. Edhe tek maqedonësit edhe tek shqiptarët. E para është që
nuk është bërë një gjizimi situatës faktike sa unë si qytetar kom borx publik. Dhe borxhi publik glaboron edhe borxhin familjar. Dhe një individ që ka borxhe nuk ka ardhmëri, nuk ka perspektivë, nuk ka guxim dhe ai nuk reagon ndaj padrejtësive. Dhe gjithë ne nuk është se është politika jashtëzakonisht nuk është e suksesshme, po dhe ne si publik kemi shumë faj sepse nuk reagojmë në kohën dhe në momentin e duhur ndaj padrejtësive që aktualisht po ndodh ndaj ekonomisë, ndaj gjithësisë, ndaj politikës, ndaj raporteve të caktuara. Pra, dhe pjesa tjetër që është një dështim që nuk jep shumë shpresa për të pasur edhe sikur të fitojnë gjitha partitë politike, është problemi esencial se ka një pengesë te komuniteti shqiptar. Ajo që flitet në publik, në aspektin politik, ka të bëjë me diçka tjetër që është juridike. Dhe po ti fitojmë ne të drejtat politike. Ja ta zëm dhe fitojmë edhe kryeministrin shqiptar. Por ne patëm marrëveshjen e Ohrit, të cilën e fituam me shumë kapital, me resurse njerëzore gjithçka dhe ajo u shohë sot dhe as e diskutoj. Pa dhe këto po ta përfitojmë, çfarë do të jetë strategjia reale? Etash, kjo pjesa politike, pjesa juridike. Unë jam shumë i bindur se shqiptarëve u takon tri nga këto elementet barëse të sovranitetit. Presidenti, kryeministri, kryekuvendari janë barëtes të sovranitetit. Dhe tash, sovranitetin shtetëror e përbëjnë tri elementë. Elementi parë është pozita gjeografike. Ne nga Struga deri në Kumanov kemi pozitën gjeografike. Elementi ditë e përbën elementi juridik, që në kupton 19 komuna administrohen nga komuniteti shqiptar me legitimitet juridik. Dhe elementi tretë kemi të bëjmë me aspektin historik, pra elementi autoktonis. Po këto nuk e një pra kushtetutë. Dhe valë shtrojt pyetja në aspektin juridik. Ka apo nuk ka shqiptar? Dhe gjitha partit politike shqiptare duhet të mbështeten në aspektin juridik. Sepse shumë drejta neve në pengon sistemi juridik dhe sistemi kushtetuës. Po së flasim në aspektin politik. Dhe deri tash ne këto probleme nuk mund të zgjidhen njëra nga partit. Por, duhet të kenë një pikë të përbashkët, e cila pozita dhe opozita të paktën të bashkohen në një pikë. Nëse jo në aspektin politik, në aspektin ekonomik, mirë po janë të detyruar të bashkëpunojnë në aspektin juridik. Pra, aspekti juridik është problematik shumë reale edhe mos realizimi proceseve tjera të tash da përmbili. Dhe pjesa tjetër, që është problematike dhe që nuk korespondon, që përmendëm fillim se ne, kur do të dim si qytetarë sa borxhe kemi, do të dim edhe si institucionin sa borxhe kam. Sa kanë borxhe shkollat, sa kanë spitalet, sa kanë institucionet. Kur këtu, tash partitë politike duhet dalin të tregojnë të populli se sa janë borxhet. Dhe këtu gjithë ne, shqetësimi jonë edhe si familjarë është se si do të zhvillohen procese dhe me procesin e pandemisë. Dhe kundërshtimi i fundit që ka të bëjë, që nuk na jep shpresë, nuk korrespondon ligjet që sillen. Ju e dini se brenda këtyre 10 viteve Maqedonia solli shumë ligje. Por ligjet kur sillen, duhet sillen në bazë të buxhetit shtetit. Sa ka para buxheti shtetit, aq duhet të sillen ligje që ato ligje mund të implementohen në aspektin real. Dhe prandaj kjo është ajo disbalanca që partitë politike të fokusohen mbas buxhetit të bëjnë politikën, të bëjnë ligjet dhe të bëjnë zgjidhjen e problemeve të qytetarëve. Zotëri Ademi, gjithashtu përveç koalicionimit të cilin do ta kemi në mes Lëvizjes Socialdemokrate dhe Lëvizjes Besa, e kemi edhe një koalicion të bloku politik shqiptar. Kemi alternativën dhe aliancën për shqiptarët. Deri më tani praktikat kanë treguar se nuk kemi vështirë partitë politike mund të krijojnë koalicione të tilla. Kjo u arrit në një farë mënyre. Mund të reflekton kjo që të fuqizohet vota shqiptare, apo si e shihni këtë koalicion ju? Vota shqiptare mund të fuqizohet vetëm nëse ke përfaqësues të cilat do të bëjnë të sillesh më dinjitetshëm në parlament, në ministri e kështu me radhë. Nuk varet nga numri i deputetëve. Ne të kaluarën kemi patur numër më të lartë të deputetëve shqiptarë, mirë po kemi qenë më pak të përfaqësuar, edhe me pak dinjitetshëm, edhe me pak kemi pas cilësi, kemi patur kryeministër Nikola Gruevskin, për shembull, që ka qenë autokrat në mënyrën e veprimit të shumë radh. Ka patur raste ku kemi patur më pak deputet, me po cilësia dhe zëri dhe përfaqësimi shqiptar ka qenë shumë më herë më i mirë sa kur kemi patur më tepër. Kështu që nuk varet shumë nga numri i deputetëve sepse disa procese nuk mund të zhbëhen në Maqedoni. Nuk mund të kthehemi tek vitet e 90-të. Ajo që në fakt do ta përcaktoj edhe koalicionimin e alternativës me aleancën është e cilësia e ofertës së tyre.
jo numri i deputetëve që do marrin ata. Domethënë cilësia, ato do dajmë një program ose një lloj oferte politike që do mëna do ketë të gjitha këto pika që u cekën më herë dhe mos përsëritim, domethënë çfarë lloj vizioni kanë për arsimin, çfarë lloj vizioni kanë për gjyqësinë, çfarë lloj vizioni kanë për ekonominë. A e shohin më tepër duhet t'ja reduktojnë dorën e padukshme të qeverisë, sepse qeveria deri tani ka qenë akter në zhvillimin ekonomik, domethënë ka patur edhe kompani të fuqishme publike, të cilat kanë qenë pjesë edhe kanë bënë konkurrencë sektorit privat. Pastaj mos flas për tendera, për subvencione që kanë qenë sa më i afërt me partinë pushtet, aq më tepër ke përfituar. Si e shef zhvillimin ton shoqëron koalicionin? Nuk varet nga a do merr dy deputet më tepër apo dy deputet më pak. Them se sasia në këtë rast nuk përfaqësohet, nuk është aq e rëndësishme se sa oferta politike. Në qoftë se ju shkoni me vetëm një koalicionim edhe pritni prapa derës që ulni ofertën politike konkurentit tuaj, kur gjithë s'keni bo. Digniteti i shqiptarëve do vazhdoj të në përkëmbët si shë në përkëmbët dhe i tani. Për ju mund t'jeni tre deputet, mi po zëri më i math, zëri ju i mund t'jetë shumë më i math me oferta, me amandamente që ofrohen në parlament dhe shumë rrath. Me angazhimin e deputetve, sepse disa procese njëre për gjithmonë du të kuptohen që ato nuk mund zhbëhen, nuk mund t'a këthejnë shqiptarin e për pa 2001-shit. Nuk ka asë edhe një fuqit, sepse ne jetojmë tani në bot ku vetëm mund t'avancohen të drejtet, jo mund t'këthejnë mbrapsht. Nuk varet drejta e shqiptarëve nga cenzusi ose nga ato kemi -25%, ato kemi më pak se 20% ose më tepër se 25%. Ne duhet ta shohim se si mundet sot kemi sipër mas më të fuqishëm shqiptar, sot kemi shkencëtar më të fuqishëm shqiptar, sot kemi komuna me mirëqenie ekonomike më të mirë dhe cilësi të jetës më të mirë. Nuk është puna se sa deputet do ke shqiptar. Është fakt të plotësoj pak. Po sigurisht. Është bazike sepse nuk mund të themi ne se gjitha kërkesat e shqiptarëve janë folklorike dhe e kemi mbyll. Unë i përmenda se o problem politik dhe shtrohet pyetja ka apo s'ka shqiptarë më qenë. Qose ne na lind një fëmijë e regjistrojmë njëtin, është fëmijë legjitim. Qose ne na lind një fëmijë nuk e regjistrojmë, ai fëmijë është martesa. Dhe problemi politik dhe juridik është një çështje shumë e rëndësishme. Sepse këtu suvereniteti u njeh vetëm Maqedonave. Dhe nëse neve nuk na njeh suvereniteti, nuk kemi pjesë e suverenitetit. Atë do ta kemi shumë vështirësi. Ju e patë edhe Papa Francisku vizitoi Maqedoninë dhe foli gjuhën maqedone sepse nuk njihej vetë gjuhën dhe nuk është pak kërkesë e vogël kjo. Po nuk prisën jo. Dakor. Jo, unë nuk dakor shumë mirë. Dakor që jo, nuk kam fjalën se jo, këto do të zgjidhet. Po nuk kanë shkallim, tash ne themi i kemi gjithë çka rregull. Nuk i zgjedh një politikan i korruptuar këtë kafshë. Unë po i strategjia. Jo, jo, se tash kohëve të fundit siç duket kjo më tepër plasohet se gjitha kërkesat e shqiptarëve janë folklorike, janë kështu, nuk e patë të ju. Jo, di, ne debatojmë. Është problemi i bazik, se ne, si shqiptarë, nuk kemi pas aftësi që këto procese të zgjedhim brenda 20 viteve, është pafajësia jonë. Jo, pjesë pak edhe kohën. Do jo pjesë, ne, jo, gjithë jemi ne pjesë e fajësisë, jemi dhe themi tash është në rregull ku do shkojmë në Evropë, kemi hyrë në NATO, po vëllai NATO pa gjuhën stanje NATO. Po të shkojë gjuha zyrtare në nivel shtetit, atëherë do flitshim edhe NATO, edhe me shkollën evropiane, është e drejtë natyrore. Që e drejta jepet në bazë të kushtetutës, njëf po nuk një. Ashtu është. Dhe shqiptarët kanë problem esencial, nuk njëfe në kushtetutën e Maqedonisë. Të paktën 20% që tire vis ta bëjnë sa u takon shqiptarëve apo turqëve apo romëve kujt do. Dakor. Po edhe këto zgjedhje. Ministri shqiptar se para se do të bëhet, do bëhet kriminalisti shqiptar. Pa mos u futë teknika, domethënë se e tha edhe zotri i Meselmani e tha që duhet të domethënë shumë përpara, jo përpara zgjedhjeve, sepse nëse ti ke një lloj ideali që do e bëjmë ne mbi partiak, ajo do të dash bëhet para 3 muaj në një takime të mshefta partiake dhe në fund të drejtimit qendrim. Kjo nuk u bë, kjo teknika është. Ti se të sot ke ministra, për shembull, që janë autonom në veprim, autonom, janë kryeministrat të atij institucioni, duke fillu nga Ministria e Arsimit që ne kemi patur me dekada, ekonomin, me dekada e kemi patur ne. Tregoma cila është legacy, cili është rezultati i qeverisjes të një shqiptari në ato ministri. A është përmisu cilësia e jetës të sektor, të kompanive, ti sot ke ministër të ambientit, 20 vjetë ka qenë shqiptar, ne duhet të dalim protestat të mbyllim Jugokromin. Ti për të thënë që shqiptari duhet të jetë, ne duhet vendim një... Apo në debat duhet bëjmë një profil të një shqiptari, se zotri Imre Selmaj kanë dalë kandidat
për kryetar shteti, edhe ne thonim, po, ky është profili i një njeriu të suksesshëm të ne, edhe pala tjetër pak a shumë, thonte, po, edhe unë ndjehemi përfaqësuar me Imer Selmanin. A krijojmë ne si parti politike ose si institucion menaxherial? Sot i ke partizim të atë institucioni, je... Po, visa të një plëtsim, po, më pojtojmë plëtsish me të dhe ne jemi një linë të bashkëbisedimit. Mirë, po ka dhe një sherë juridik të që ne si studios tiri institucionet. Jo, veç pak, ju thatë se unë pajtojmë, unë i kom propozu dhe partive tjera. Pritim Allah, neve me 4 ministra, neve në mashtrojmë. Së të duhet, jatë një mandat nuk nga duhet nga si ministrë. Që nga duhet ministrë? Ne kemi 13 ministri, ministrin arsimit e përmendet ju. Ministrin arsimit 90% i ka Maqedonë, po su. Ato i bëjmë projekte, nuk i bëjmë shqiptarje. Edhe ti, edhe unë të bëjmë minister, nuk do kemë suksese. Ja, Zoti Selmanin ka qenë atë institucion, çdo institucion, bën një analizë praktike, analiza praktike. Shkojmë te presidenti, 62 posom, 3 shqiptar. Shkojmë te Instituti i Kulturës që është këtu në Maqedoninë në përgjithësi. Asnjë posom. Shkojmë gjithë atë digasteret. Do të thonë nuk përputhet jo 20% që administrimi, por është problemi se në institucion ne kemi ministër, por nuk e ka strukturën. Për të zhjetë kërkesën. Për ne themi, ja shqiptarët le dalim një strategjit për bashkët, këtë mandat nuk marim asë i ministrë. Por për 13 ministrive, nëse ka 8.000 punësun, 4.000 qenë shqiptarë, 4.000 qenë maqedonë dhe zhjidhen probleme. Këta përfëndë i denë, dakord. Nëse pajtojë këtu për të plëcim, jepse kryon një utim publik. Mi po ideja është kërë ti kryon një loj menageri tri ose ministri i cili i shërben kryetarit partis, jo institucionit, apo një njëri të korruptum, për shembol, aj të shbën edhe mos ndjesh kënarë që je shqiptarë. Dhe me thonë, thua, aman, vëtëm, sepse, si e edhe, thashtë dhe një, nuk është ishu i këtu, dhe e bëjmë shqiptarët mirë në kostët Maqedonëve. Kjo është vend atë që i përzim, dhe me thonë, që i mirëqenja ekonomike, një grupi etnik reflekton të grupi që të etnik. Edhe e dyta, dhe të përfundoj, se edhe kanë, patriot ma i madhë për mua, sot aje cili kryo me dhe trejat punës. Imer Selmani është tash biznesmen, patriot ma i madhë saj, tash nuk ka, sepse të duhet mos i largon një trej shqiptar për këtu për këti vendin. Patriot ma i madhë cili në komunën shqiptar i kryon vende treja punës, kërë cilësi tjetës, kryon mundësi për tri që mos i kënë Gjermani dhe në Zvicër. Qo është pa, duhet flasim me numra mëse patriotizmi nuk është vetëm folklorë. U përmbyllën ato, shumë bukru, ndodhi lufta, këtë mirat më mëdhaje shkënu që kësë, regullë është tani, patriotizmi duhet merë formë dhe vlerë tjetër në diskutime tona. Patriotizmi duhet bëhet në e arsim, në ekonomi, në ambient, mos kemi ajer të... Nësa mund t'ju plëcoj pak të plëcish se është patriotizmi pjesë gjdo individi, sepse po nuk egziston ajo, kemi dështime politike. Po të shumë pas në politikon patriota, nuk do të i peshin me kërkesa minimale ndaj partneritetit. Ju shqip një dhe aspetin ekonomik. Sa ka investime në Maqedoninë Lindore, sa ka perëndimore. Shqip një aspetin ekonomik, ju i dini më mirë. Sa ka qytetarë që marrin subvencione nga shteti, Sa më bëj këtë diskutim ekonomik, se gjithë zhjurimi ekonomik i pologët me pjesë një tërë është katastrofë, fuqia blerëse e pologët me bërë është ndryshon diskrepancë madhe ka, papunësia pologët me me, nuk du të bëj këtë diskutim teknik ekonomik, po du të fëqe. Ta jënë problemet përgjithshme me të cilën, partitë politike shqiptare, politikën du të ushqenë me shkenë dhe me studim reale. Po ne jemi pjesë që ja sa mundemi ne të kontribuim. Ju nuk dhe u këshpijet për ju. Për gjithë ne zbashku, jo, gjithë ne jemi pjesë marës në të padrisi. Sepse bashkim në kthejnë tani prapë për 20 viteve. Po nuk jenë zhjetë probleme, nuk jenë zhjetë po këtë ushë probleme. Në qofë se të kiqet balja, jo, këtë regullështë. Kjo është esenca që duhet debatuar. Në qofë se hyet në valen e lekt të partive politike, vetëm folklori etnik, krejtë që kjo qështje do tjetë e haruar. Nuk do të bisedohet gjatë zgjedhjeve, para zgjedhjeve, dhe ne pram bas zgjedhjeve të vazhdojmë sikur që kemi qenë para zgjedhjeve. Do të emërtohen ose do të saktohen drejtor të pasukseshëm, impotent, totalisht, në çdo aspekt, do të kemi ministra të cilat thjesht shkojnë vetëm për të qenë ministra, për të krijuar privilegje personale, pas një sukses fushën e tyre, dhe ne, ta në kohën, si milet, si popull, do të meremi me atë se, a u bë flamuri, su bë flamuri, a u bë gjuha, su bë gjuha. Në këtë vale, nuk duhet futur.
Pikrisht, duhet t'i dim se janë bën, as janë bën. Po gjithse fushata vetëm e ka atë ngjyrën etnike, folklorin etnik, ne nuk do të mund të vlerësojmë pastaj si votues. Kujt duhet votuar? Për shkak se nuk do të ketë vend për garat e vërteta të programeve. Por ofertën e vërtet nuk ka vend. Dhe ata njerëz të cilët do të tentojnë dalin me program, me ofertë konkrete, se si do të drejtojnë gjithësinë, shëndetësinë, politikën sociale, do të jenë padukshëm, do të jenë jo visible në krahasim me ata të cilët bëjnë kush do të jetë shqiptari më i madh. Për shkak se ne jemi Ballkanas, ne shqiptarët dim, fal, ne shqiptarët dim shpejt përmbrenda 20 ditëve të harrojmë të banot edhe të pabanot. Ne harrojmë premtime të cilët na i kanë dhënë para 4 vjetëve, a i kanë mbajtur ato premtime ose nuk i kanë mbajtur premtime. Por do të merremi ja. Ai shif pram në debat, shif sa mirë ja bani, shif si ofendoi ai. Shif ai sa çfarë fjalë të rand ka thënë, fjalë të mirë ka thënë, domethënë. Ne do të miremi pastaj me diçka të cila është totalisht e pavlerë, e cila totalisht nuk ka sjell kur gjë neve. Asnjë dobi, as personale, as kolektive. Po do të thotë se shoqëria jonë është në një pikë më të dobët pse nuk kërkon llogari nga subjektet politike pas përfundimit të katërvjeçarit. Fatkesisht shoqëria jonë është me përqindje të madhe klientelistike. Do me thonë, jo që nuk kërkojmë llogari, neve në bazë zgjedhjeve ashtë në shkon mendja, flasim përgjithësi, që të shohim çka kjo parti politike premtoi dhe çka realizoi. Çka bani, thjesht, neve s'na kujtohet bile të kërkojmë llogari dhënje, asnjë ministri, asnjë drejtori. Por, klientelizëm të madh ka, fatkesisht, kemi votues ne të korruptuar, plot. Nuk janë të korruptuar vetëm ata të cilët shkojnë për 50 euro e japin votë. Por, janë ata të cilët sjellen në mënyrë klientelistike. Për një shërbim, për një punësim, për një punësim është i gatshëm këtë mahallën të bëjë për partinë politike. Bile se intereson nga programi au ka realizu pëja e madhe ose jo. Pse se ja u punësua, bile levdrohet në qovë se e merë një rokë nuk shkon punë. E, ajo është mbrapsht, është degadencë, më thënë është totalisht në nuk mund të bisedojmë për vlera qëtuara, në qofë se cëla një mahal për një vend punë e shqitet nda një partijë politike. Që vetëm një plëcim, ne pëjtojmë i plëcisht, edhe janë to, edhe shkencët është aktualisht është për të studiuar. Unë si pedagog në jemë shumë keqë, të të ndrejtën, cila është mënira e mbrojtjes e dignitetit individual, që e përmendim shtetë dhe shtetë i sa është në gjendje për të mbrojtur dignitetin e njeriut. Që se ne ja kemi marë bukën dukuj dhe jo frojmë bukë, vetëm në fushatë elektorale, nuk mund themi se nuk ka kështë rast. Mi po mund shqetson një situat tjetër. Përmendim se ka drejtorës, institucionet paftë, kështë më rrënë. Unë brenda tire 15 vite që jëmë pedagog në universitet, mi 15 generata këmë dzirë vetëm në shkencët politike dhe mund them prej tire 10% i këmë me 10-0-0. Besonin, ato nuk kanë mundësi të futen në politikë. Nga kush? Nga mjekët, nga profesionet tjera. Jo, kemi fjallën se tash kemi kuadrë, mirë po është problemi të bëhet një përzjedhje dhe një kriterë. Të pakta, nëse themi një duan politikë të re, me njërës të vjetër, nuk korespondon. Pra ndër ne kemi mundësi që këtire njëzve, këtire kategorive, të pakta që i kemi në gjdo segment, qofë në sistemin e drejtësisë, në sistemin politikë, shkencët ekonomike. Nuk e dini se keni idejnë se sa fakultetet ekonomike dhe të masterit kemi tema shumë të studiora që janë të pranuara ndërkombëtarisht. Unë deri tash mbi 20 student janë të punësuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Gjermani dhe vende të ndryshme, fatkeqësisht në me thënë ki numër të paktën që janë me merita, nuk flasë tash në përgjithsi, por flasë të paktën për këtë zgjuarit e të mirët, i kanë dhirë të mbilur. Unë personalisht flasë për vetë. Unë e dukëruar shkencët politike dhe shkencët e drejtsis, asë një nuk më zhdanë rastit pakten, një institucionit japë një këshilë më dvogë. Nuk më zhdanë rastit. Dhe unë jemi janë shkaluar, është sakt, por në gjë dhe fejsi, sepse asë një nuk më bo një rëmuj, dhe të themë pse, cilët janë arsijet që mos kënë ministrit, këshiltarë duhur. Pra janë pjesët e përgjishme të fejsis dhe do zoti që tash vedia qytetarëve shumë e lartë dhe shumë e ngritur, dhe kjo të ketë përforcimin më të mëdha për karrierën. Jemi në 10 minutat e fundit, kam edhe nga dy pyetjet për secilin, nga dy pyetjet shumë shpejt do t'i kalojmë.
Visar, sa mund të presim në këto zgjedhje të ketë implikim, do thot, politika nga Kosova dhe nga Shqipëria? Po, po me dhe deklarimet e liderit e VV-s Albin Kurti se mundet të ketë ndonjë të hapje të partisë këtu në Maqedoni. Realisht, sa mendoni që do të ketë implikim nga dy shtetet qinje? Unë shumë mendoj që do të ketë ndikim. Dhe me të në përmbyllja e çështjes Kosovës me Serbinë është çështja e fundit, e pengu i fundit i një lloj lufte potenciale që mund ta djek këtë Ballkanin për shkak të historisë, për shkak të problematikës që ekziston atje. Në qoftë se unë jam skeptik shumë që të përfundoj me një marrëveshje, sepse nuk bën marrëveshje të jashtë si puna e BDI-s me kryeministin dy javë të fundit. Domethënë, është një proces më afatgjat, të cilat parë të involvuara i futën në një proces diskutimi, e cila do rezultoj me një marrëveshje më qëndrueshme, domethënë do të kalojnë për të dyja vendet të absorbohet pa nga shteti, nga shoqëria e kësaj rrugë që më afër pranohet. Në qoftë se përmbyllet çështja e Kosovës edhe Serbisë, edhe këto dy shtete njihen, atëherë unë sinqerisht dhe fort besoj që konfiguracioni politik në Kosovë tek shqiptarët do ndryshoj edhe njëherë për gjithmonë do flaken personat të cilat merren me folklorizëm, me korrupsion, me mbajtjen e këtyre grupeve të interesit sa për të mbijetu gjallë, po do vinë një gjeneratë e re mendimi, jo gjeneratë e re vitesh, mendësie e cila do jep një lloj mendimi të se si e shikon zhvillimi shoqëror të këtij kombi. Sepse kombi jonë është dinamik, nuk është statik. Po. Zotëri Selmani, sa mund të kemi zgjedhje fairë të lira dhe demokratike në këto në 15 korrikën e 2020-s? Do të kemi po shohim se edhe ndërkombëtarët do të kenë vëzhgues më pak këtu në vendin tonë. Sa mund të flasim për një proces i cili do të kalon i cili do të përmbush ato kriteret të cilat i kanë edhe vendet e perëndimit? Në aspektin formal, besoj se do t'i kalojmë, do me thanë, si ferë dhe demokratike, për arsye se veç më kemi eksperiencat të disa zgjedhjeve, disa cikleve zgjedhore, ku nuk ka pas shkelje më të mëdhaja ose më të ekspozuara, por ajo që unë frigohem, janë pikrisht i kthem në këçpërdorimet, jo ditën e zgjedhjeve, por në kujzime, shantazhime të cilët zakonisht bëhen disa ditë ose disa javë para zgjedhjeve. Dhe këtu kërkohet një vetëdijsim, se kjo është e pamundshme në aspektin ligjor të detektohet. Kjo kërkon vetëdijsim të elektoratit që ditën e zgjedhjeve kujt duhet votuar. Por ndryshe, jo vetëm që shpresoj, po edhe besoj se zgjedhjet do të jenë edhe fera dhe demokratike edhe të lira, për faktin se kemi edhe opozitë edhe pushtet të cilët marrin pjesë në zgjedhje, edhe për faktin se monitorimi, sa duko do tjetë i redukuar, por do tjetë ambasadat të cilët do të monitorojnë zgjedhjet, opse o diri gjithashtu, edhe normal partit politike, zdo kund kanë vëzhguesit e tyre. Po, e një të pyetje, profesor, edhe për ju? Mirë, tash, është konstatu se në aspektin formal, po edhe në aspektin juridik, por edhe në aspektin psikologjik është si përvotuesin dhe partijit politike, me që është qeveri teknike, gjithë jam pjesmanës dhe pak ka zbrastira për të fajsuar njëri tjetrin për dilemat të saktuara si që ka qenë grindjet në të kaluarën. Mirë po është problemi esencial, pa marë parasysh cila parti politike e Maqedonas se do të përfitoj, është qëndrimi im personal të dyjat janë të lënduaran në aspektin dyshimeve penale ose kriminale, gjë që nuk në ledhe shumë hapsirë për një sigurit të madhe dhe të fuqishme, për arsye se që ose ne nuk e gëzojmë dignitetin e burshtetasve dhe partive të pastra në funksionimi si që pretendojnë të drejtohemi e Europës, ajo do tjetë një vështisim me të cilën do të përbalimi dhe do tjetë shumë në interesin e përgjishëm dhe që do tjenë ato figurat e kriministët ose mënyrave tjera që do të udhëheqin të shtetë, nëse do të eventualisht do të kemi figurat të cilat dritash të pak të nka dilema publike me qasje të dyshim të fejsis o pa fejsis kriminale vështirë se do të pranohemi edhe në nivelin ndërkombëtar, ku dihet se Maqedonia ka nevoj për një ripozicionim me dignitet të përfaqësohet shteti, sepse dritash Maqedonia nuk ka qenë e përfaqësuar në mënyrë të dinjitetshme, kur dihet se edhe në vendet balkanike ju pyetet edhe për pyetjen para prake se a do të ndryshojnë këto situata, fatkeqësisht kam një siguri shumë përgjithshme se mbas gjitha dhënave statistikore që flasin FBI, CIA dhe të tjerat, thuhet që qeveritë ballkanike
fatkeqësisht janë të zhitur mbi 25 ose 60% në kriminalitet dhe kjo nuk na jep shumë shpresë për daljen nga Ballkani. Por zgjidhja e Kosovës do të mbaret edhe fati jonë i gjithëve dhe prandaj është e rëndësishme që toleranca dhe bashkëpunimi të gjejnë rrugën e duhur. Sigurisht na kanë mbetur shumë tema deri në fund, mirë po do të mundohen ta përmbyllë emisionin vetëm ju kisha lut nga një porosi deri tek subjektet politike dhe deri tek votuesit. Çka mund të presim, çfarë fushate duhet na duhen neve si shoqëri shqiptare? Po unë them që një shtet i cili është pjesëtar i NATO-s dhe pretendon të hapën negociatat me Bashkimin Evropian, duhet të tregoj maturi dhe pjekuri që zgjedhja duhet të jenë të paktën fair demokratike. Kaq, nuk duhet të presim nga OSBE-ja garanca, sepse ky shtet po mundohet të aderohet menda familjeve zhvilluara të Bashkimit të Evropës Perëndimore. Edhe nëse ky shtet ose këto parti do mundohen që ta humbin këtë lloj brendimi digniteti, atëherë do bëjnë shumë hapa mrapa në kuptimin e zhvillimit shoqëror. Prandaj të paktën që mund të jetë është të jetë ajo ditë të jetë ceremoni familjare, shtetërore, të jetë festë, edhe fitoj normalisht më i mirë. Edhe normalisht të ulet pak vokabullari i nxitjes urrëqjes, sepse fundja të gjithë i dëshirojnë mirë të vendit. Edhe ajo është që duhet vetëm pa është oferta politike, jo degradimi personal i kundërshtarit. Zotë Selvani? Kërkesa ime ose dëshira ime është që në këto zgjedhje partit politike të dalin me programe shumë të kjarta dhe ofertë konkrete për zgjidhjen e problemeve me cilët ballafaqohen individ dhe familje, shoqëria në përgjithësi. Dëshiroj që mos të përdoren ose të minimalizohet përdorimi i folklorit dhe i ofertave të mëdhaja të cilët harrohen pastaj më njëherë ditën mbas zgjedhjeve dhe partitë politike të garojnë jo vetëm me listat e tyre të cilët kanë kandidatët për deputet, por të garojnë edhe me kuadrët të cilët pretendojnë se do të jenë nesër ministra dhe drejtor, për arsye se ajo do të jetë pjesë ekzekutivit. Dëshiroj dhe kërkoj që gjuha e ofendimeve dhe urrëqjes së pari mes partive politike shqiptare të jetë në zero, dhe më thënë këtu të ketë një tolerancë të madhe dhe mirë kuptim se gara për vot duhet të jetë me një fushat pozitive, dhe normal nuk na konvenon edhe gjuha e urrëqjes ndërretnikë. Kjo nënkupton që edhe partitë politike maqedonase, por edhe shqiptare, duhet të përmbahen sa i takon folklorit dhe urrëqjes nacionale. Profesor? Do të shihen dy aspekte, shumë shkurt. Në para, apelimi im personal do të jetë të partitë politike të gjitha, pa marë parasysh komunitetet e tyre, kujdes ndaj tubimeve dhe primare të jetë shëndeti publik. E para, e dyta, është tek votusi, pra edhe votusi përmendem pak më parë se kësaj radhe, para se të votoj të mendoj diherë, pra si e se votusi nuk është vetëm një cikël votues, por është vendimarës. Pra ndë gjdo vot ka peshen e saj, të mbrojmë të njëjtën dhe të mendojmë diherë se kujdo t'ja japim votën, sepse ati vendosim edhe për ardhëmërin që mërënda këtire 4 viteve duhet të administra. Po, profesor, zotri Mer Selmani, zotri Visar Ademi, ju falenderoj shumë që gjetët kohë dhe ishit mysafir në debatin ton të parë para fillimit të fushatës zgjedhore. Shpresoj që do të kemi raste edhe të tjera që deri në ditën e zgjedhjeve të takohemi prapë dhe të shohim të analizojmë pse jo dhe debatin e fundit t'ja kushtojmë asaj se çfarë fushate kishim. Ju falenderit edhe një. Dëshirojmë sukses. Faleminderit. Ndërsa juve shikues të nderuar, ju falenderit për vëmendjen. Shpresoj që keni ngel të kënaqur nga ky debat i cili ishte shumë i ekuilibruar sot. Mirpo sigurisht që nga e premtja e andej siç theksuam edhe në fillim të emisionit, çdo të martë edhe të premtë. Do të keni mundësi të ndiqni debatet për plasjet në mes partive politike dhe ku do të keni mundësi që vizualisht të shifni edhe programet edhe esensën të cilën do të para shtrojnë ato deri tek votuesit e tyre. Ju falenderoj për vëmendjen, takim të radhës ju lë të premten në ora 20:30. Deri atëherë, mirëmbëçit.